Ignatia nuk ja ka dalë të sigurojë më shumë se një barazim pa gola përballë Lillestrøm në fushën e vet në ndeshjen e parë të play-offit të Ligës së Europës, por skuadra rogozhinase ka treguar se mund të kërkojë kualifikimin dhe të luajë si i barabartë ndaj ekipit norvegjez. Ky i fundit krijoi rrezikshmëri vetëm në startin e sfidës, ndërsa më pas ishte Ignatia që kërkoi golin dhe ju afrua disa herë me albanezen, por edhe me Grudën i cili goditi traversën. Në fund barazimi 0-0 lë gjithçka të hapur për ndeshjen e kthimit. Trajneri i Ignatias në Vildede foli pas barazimit 0-0 në shtëpinë ndaj Lillestrømit në duelin e vlefshëm për fazën play-off të Europa League. Në prononcimin e dhënë për mikrofonin e RTS, tekniku i skuadrës rogozhinase deklaroi: "Është vërtet që nuk jam i kënaqur, u treguam naiv, e prisnim që do të na vinin ultra ofensiv. Zgjidhja duhet të ishte te Agjesa dhe Albaneze. Djemtë u keq kuptuan, mendonin se do ta kalonin kundërshtarin me pasim në linjën e parë. Vuajtëm 15 minuta, gjithsesi në fund fare këta djem meritojnë komplimente, na kanë bërë krenar. Shtym shumë nga e majta, gjithmonë kishim Albanezen bosh, direkt nga zona e 2 duhet të paragalonim. Nuk kemi thyer asnjë pas, të gjitha krosimet. Djemtë u munduan shumë, mua dashur jentimet e mia, gjithsesi ndeshja meriton komplimenta. Ju kam thënë djemve që mbas minutës së 70 do të jemi superior, duke ditur cilësitë që kemi në stol. Isha i bindur nga informacionet që kisha marrë. Diabate, Kryeziu dhe Montenegro të japin cilësi dhe muskuj. Më vjen keq për djem, gjithçka mbetet e hapur. Mënyra se si preson kundërshtari e mbulon Albanezen që sësi ne duhet të gjenim. Në fund ajo që vlen, djemtan duhet të kuptojnë që në arenën e të mëdhenjve duhet të sillen si të mëdhenj. Kemi shpërdoruar disa topa të thjesht që mund të ishim vrastar. Në shtëpinë tonë jemi shumë të fortë, mund të bënim më mirë. Mbrojtësit duhet ta ndronin sa më shpejt krahun. Kundërshtari është në javën e 25 të kampionatit. Ne luajmë me Tiranën të dielën. Ata e kanë shtyrë ndeshjen e tyre. Tani duhet të mendojmë për Tiranën, pastaj do mendojmë edhe për ata. Merita ju shkon djemve dhe stafit. Nga konsumi i madh në pjesën e parë kemi falur 10-12 topa. Në 5-6 minutët e fundit të pjesës së parë kemi krijuar 7-8 raste, me zgjidhje pozitive për futbollin shqiptar, por edhe për ne si Ignatia. Koeficienti i vështirësisë së kundërshtarit i sjell këto probleme. Pas ndeshjes së sotme duhet të fillojmë të besojmë se jemi në arenën e të mëdhenjve. Ajme ka 3 javë pushim, po bën një trajtim të specializuar në gjuhë, ka shkuar në Spanjë. Duhet të mendojmë për perspektivën e tij dhe për të ardhmen tonë. Të bëhet një kampionat i bukur, do të jetë më dinamik se sezonin e kaluar. Jemi një klub me profil të ulët, do të shkojë përshtat logjikës së klubit, deklaroi Dede.